Tjetri. Shumë që të ka burger. Jemi live nga Vila Live, jo aq live, nga vila më e famshme në Shqipëri, La Vila Bajanda. Dhe jo vetëm. Dhe sot kemi ardhur me një sfidë të re. Oh, shoh këtu që ka shumë speca djegës. Dhe jo vetëm, po janë dhe gjërat e mira të opës që ne kemi kohë që i hamë dhe i shijojmë. Po, goca duhet përpiqemi që të kapim sa më shumë këtë të opës. Tani Mira, do e shpjegosh çik lojën? Po, tani unë nuk e di a keni parë në TikTok, po kjo loja funksionon kështu. Ne kemi këtë letrën e gjatë edhe këtë gotën që është gati në grykë e mbushur me ujë. Dhe ne njëra nga ne secila veç e veç do tërheqi avash avash letrën dhe kudo që të bjeri uji ose të këputet letra, ti do hash atë ushqimin. Pra, me pak fjalë, që të hash duhet të kesh shumë përqendrim dhe durim. Po. Që ne Asnjëra s'i ka. Po shpresoj mos më bjeri speci dhe të ha sa më shumë opa. S'ka gjë se dhe speci s'të bën keq, të heq gripin. No, nuk e ha dot. Okej, hajde. Fare me hile. Klea ka durim, nuk është keq me durimin. O, po, po, o, po, po. O, po, po. E nuk duhet gjeri asnjë pikë ujë. Nuk të ta shoh. O, zot. Klea, Klea, Ra, Klea. ra, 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 speci. Klea do hash spec. U lag letra. Jo, Klea u lag, apo duhet laget Se duhet, jo, duhet të shkputet. Dhe që shkutet. A do të shkëputet letra? Nuk e di atë, unë e di që duhet të laget. O, zot. Ua, po kjo na e mori opën mi. O, po, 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 po. Dhe speci dhe patate. E, po, mund të haj patate, besoj, jo? Po, po tani kaloi ajo speci iku. O, Klea, ja si që shikoj. Po besoni që është shumë e vështirë. Duhet një letër që ta fshim tavolinën. se Patate. Mund të ngeli pastaj te unë. A dhe Klea ha patatet e tua? Tani goca është sfida ime, po problemi është se janë dy speca. Në Kjo Kjo është hilja e kësaj lojës, që kur ha dikush, ngeli specat për tjetrin. shumë që të ka burgerin. Shpresoj. Hajde. Po unë, pse doja të rria e fundit? Vetë kërkove. Zot, zot qoftë me mu, zoti qoftë me mu! Javash, ava. E ma, të paktën çoj tek burgeri. Atë të përpiqem të bëj. Nuk është aq e thjeshtë, se kur ti je dhe ti aty? Ua, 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 ikën uji moj. Do shumë durim. Ëh. Dhe unë s'jam person i durueshëm fare, unë jam person që E ma, mendo Ja ne të treja ti je personi më i durueshëm. E ma, qetësohu dhe mendo që do hash një chicken burger. atë po përpiqem të bëj. Okej, chicken burger me domate, me cheddar. Okej. Bra, ua, ua, çfarë bën kjo mi? Shiko, mund të hash chicken burger, po mund të hash dhe spec. Qa do ti të hash nga këto? Ja, këtë dua ta ha. Haje. Ah, jam smart! Oh, tani do ha një suflaqe. Suflaqe, aq e mirë sheka. Mm. Oj, sa e mirë duket. Deri tani, Ema që ka flak fare të kjo loja. Wow, sa e mirë. Normal. Flak fare. Ema, po, Ema, se çka bë një fund një trik që tërhoq direkt. Wow. Është, nuk e di, nuk kam fjalë. Keni nga? Okej. Unë i kam qëllime shumë të qarta, dua që të kap skepastin. Kjo është e preferuara ime, skepasti me pul, kështu që do përpiqem ta sjell deri në fund. Po, I po. Unë nuk kënaqem me pak si Ema. Hajde, hajde, A, si jepi se Klea? është shumë e thjeshtë. Vazhdo, vazhdo. E po, ha, po e bën mirë, ë? Po ja duron dhe pak. Ej, mos bë me hile. Jo të kem pak durim. Shu është përdorimtare? Shu është përdorimtare? Durimtare? Është pjesë e Ana, personalitetit. nuk shuhem fare për durim. Po jo, pse? Ti ke shumë durim. Dukesh vajzë me durim ti mua. Shumë vajzë me durim më dukesh. Dhe kaloj? Jo. Jo. Jepi, Jo, jepi. jo, jo, po të shitet. Jepi, jepi. A speci. A Jo! speci. A speci. Oh, një sekond, jo! Tashi, Prit, mos ha, mos ha. jo mos e haj çikit, mos haj shumë Mos sa ha se ta bëm ne me hile. Pse me hile? Lëviz tavolinën? Po! O legene! O legene! Kujdes. Tash mos ha shumë se është shumë djegës. Je mirë. Okej, bi ka dhe një mundësi. Po, a ke dhe një. Crystal! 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 Fitoje skepastin! Jepi, edhe pak. Kujdes. Kujdes. Edhe pak, edhe pak. Edhe pak si ja dole për zotin. Tani, Edhe pak, edhe ja dola. edhe Edhe pak. pak. Po prit moj. Do bësh me hile dhe ti? Jevi! Hajde, hajde. Edhe pak. Bravo! Ka ngelur edhe pak, edhe pak. Bravo! Edhe pak! Bravo! Do e ndash me ne? Po, Okej. ja dole. Se janë edhe Bravo. katër copë kështu. Sa të mira. Merë Klea, se që janë shumë të mira. Jo, jetë, unë jam në dashuri me patatet e mia. E, fit, Që fitova e fiton me me mund dhe mund dhe djers, nuk do nga të tjerët. Fitova me mund dhe me djers. Qa shio, gëzuar. O, Kristela, të shpërtheu skepasia gjithandej. Nuk dy patate. E pse shkon si pastia me patate? Nëse ju pëlqeu kjo që sapo pat, Like, follow dhe subscribe shpejt këtu poshtë dhe ne u kënaqëm shumë këtë episod. Shpresoj të jeni kënaqur dhe ju me ne. Mua! ne jemi goca!